Ty të pas ka thënë ndrysh, nina ka thënë ndrysh. Po mund ta ketë thënë për shaka o burr për të. Ah, nuk e di. Po cigaret janë njësoj si të rionit. Po s'ka lidhë burr mutra vetë. Mund të jetë për shaka pa. Po cigare, magji ka thënë çester fiu. Po futën vend kuqe se i thash unë mi çuma mi im në lek motra state. I thash për të ashtu sa futën vend kuqe thuja ka ik motra magit se mi solli tha mu. Ka qenë motra o burr. Po mi mbase po po derisa ka thon. Hajde e këtu thuj. Kami muhabet. Thirre këtu te salloni. Po më edhe këtë pse pas ka thënë këtë vajer. Po ka thënë me shaka o burr ti e njeh mak. Kush ka çu cigare ty Imran? Çne? Sa paketa? Po. Çne vllajem, ku një ti vllajem të mshli dhe ketë. Kush tha ty se ti ka çu vllajem? Produksioni. Ça tha? Po ça tha? Vllajem. Qose një i ka bilita. A din sigurt kush ti ka qu, se unë mora dhe shë kur ti i ti thonë tjeve mi ka qu vlajë rionit, qëne me fut vlajnë tem ti në këtë pjesë? Qo se ti ka qu mota rionit, ti kishë qu Chesterfield, si ku e pin? Kute po, apo shë që mi kam pru malë bërë, të më thonë vlajë. Po qëne e pra vlajë jem? Po të jonë për respekt, a rësandë. Qa respekt, ti a shë rëp të vlajë tem e mua dhe respekt e mërë dikta? Po mu pa a është vlajë jem, e kina rëp të njëtëna, apo... E dihëm si pra, qëne ti? Që anë këtë dalaverë që i bënë tjerë? Unë e dalaverë për vajmë? Ma vre vlo më shumë. Që ne vla jem ty, më ti si kur kushi për ta, për muhi që ishtë dhe më për ata. Unë e di që si janë, po këtë janë. Mi di s'ka. E pëse ti mi marsanet e mija me mi pru ti muhi, për qa? Po kërë që tu, të dhe ma grime, ta në vëqimur. Po pëse pra mi marë ti sanet e mija? Unë shko burë këtheje, të thire në petë, mësë më ba nervëz, ik le ma hajtë. Qysh mësë më ba nervëz, mëj? Ik, mëj. A ka mundësi qatë vla temin mësë me e përmenë kërë kone për shpiti? Mhm, oke. Unë pësë këmë posë përra. Kash, me thonë me najnë punë tonë me qysh sanet e tua ti. Ure, të lodhe, të lodhe mirë, vlajnë te mos me e përmen të kërkushi këto, je për mi ka qu, je për s'mi ka qu. Meri pi, bo qa dush, vlajnë te mos me e përmen kërkushi. Këm bërë pigje për të përstanë. Mos me e përmen kërkun hitë. Ajde me burë, kale burë. Ka, shë në qyrë punë tua. Punë dhe mija për i qyrë. Në dhe ti, në dhe ti, në dhe ti. Jo, po se dhije, se për këneje, se për nejë, nështa mota, nështa kyrë, nështa e. Si nështa mota, nështa kyrë, nështa e. O, vlo, vlajnë te meri pi, haj për mu, haj, bani pëshesh, haj, po vlajnë te mos më ma përmen, nuk të askush. Te asni unë i hisë. A, sot të shidolin ndoshta motra. Arjan, gjë juvin. Edhe herës tjetër, kur ka pru motra e magit, lullë është rrëllet ka sjellë dhe ty. Për këtë gjana, mas rrini tuka. Ka sjellë gjithve. Ka sjell gjithve, jo dhe mu. Okej, po ka mujtë për shumë lërionit mas mi përrua, ka sjell gjithve. A më mram që ja ka sjell cigaret, ja ka sjell motra vetë se ma tha mu. Po pra, po mu më thot ashtë ndoshta, ty ka thënë motra, nina ka thënë vlaj arionit. Ky e kanë gjuhë të thonë vlaj. Ore, te letë bëjnë qa duen, vlajnë tem s'ka nevoj me ma përmen, ajo kërku në përshpi. Pa, ka thënë me shaka u burë. As me shaka, as me inot, as ish. Sa ajo u qu e shau rëpte mi, që i ben edhe të vlajt tem, e mu qu tash aja me mhap bëllsh mu këtu në për shpi, mi ka qu vlaj arionit, s'ka shancë. Shonë sa që ka. Shka të tha? Let i hanë, let trusin që ato i ku ashtë, e vlajnë temë që ka nevoj me e përmenë. Absolut. Ajo thot ashtë i nështa mi nga që motra, që shkjo? Që shë nështa? Me futi të i nga mu këtu në përbanurë, jo po kjo, jo po aje, jo po aje, vlajnë temë absolut. Absolut. A tha, kush e ka që tha? Jo po se di nështa edhe motra, nështa edhe dhe kështu, nështa edhe ashtu. Ndoshta motra, ndoshta vlaj arionit. Që shë ndoshta? Po leja se motra i qo Chesterfield asaj të pusi, qo Malboro. Vlajerionit dhe të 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 të. Okej, pra, po ja ka sjell motra, gjithse si ja ka sjell motra, se kur... Po ku e diti me kaq... Ore, se e di se ma tha mu, futo në vëndu që të tuja ka ik motra ime. Opa, kjo mund tjetë humor, për shemë.